Zisa Vazalar son Mayra Merkeza u mevcutu. Zisa son yok. Bu da Melki mevcutu. Allah inderov të gjimë. Inshallah nuk prejkëm vaznia. Unë një natë më vetën. Shka me bo me këtë punën e mevludit. Thash na, këtë punë t'i kina qitë në dyzen, veç mevludit nga kam e të keqë. Mevlud do në thotë ditë lindje. Jënë do vargje, do reshta, do strofa, që kanë kuptim, Allah emnin të apërmendin da iman, gjdo herë, për shembol. Miragjit thohet gjithë dina plake djane, po? Shka është ajo? Natë miragjit që Resulli ka dalë. Shka është kjo histori? Bo të fjalë emrimi që ti pëthir njërzimin me vlut, ti i maj vjetër dhe i din, nështë atrit nuk i din. Të na, ku për shkon be, në ka thirë filanin me vlut. Edhe qohën marrin abdes. Për shkaj të marrë abdes? Je të marrë abdes për me vlut. Kur thirë e zoni drekës, nuk qohën me falë dreke i qini. Në shumë me gjlise, 100 vetën me gjlis, kejtë ngojnë me vludin. Kur qohën me falë drekën, se falin namazin e drekës. Në me vlut ka, tanë alemi, salë për ty është jaratis. E gjithë vota për ty është kriju, për kanë për Mohamedin, a e vërtet? Për gjegja është jo. Na, Allahu, Mohamedin e ka që sa rëvajsem, rahmet për njerëzimin. E na nuk qomin kam përveç për një, a e është i madhi Allah. E ledhine, jetë kurun Allah, hëkjam, Allahu në përmendin në kam. Na, në me vlut dikush qodhë në kam. A ban, zban. Tanë alemi salë për ty e rati, zban. A ka nëzu me vlut për pengamberin? Jo. Për Ebu Bekrin? Jo. Për Omerin? Jo. A ka në Kurën dhe në sunet? Jo. A të shkaj të bo? Dhe të s'ka bas. Me vludin nuk ka bas. Hoqë, unë jam në kërë të igra kërët edhe i di këto vargje pjanisi. A ban, ban. Por nuk ka të caktum të arif. Kjo është farz, bagjit, sunet. Kjo është punë qefi. Së kur i lahi që i lezu në vaznia dhe to. Po të na i thojnë me vludin i badet me caktim, do të të pune shumë e madhe, se një vjetë ka dërës që bëjnë ka atina. A ishka po bëjnë ka me vlut, një vjetë, e të kërë e kishka alë shpija dhe ke thërba të hoqën, se paska këmë me zemër. Do të nuk bënë, përgjegja është nuk bënë. Po unë e këmë kënu një vargë, dy vargë, për shemë, për qefë në një strofë, po jo me tarif caktume se kjo sënet dhe i badet i caktume. Nuk është i badet. I badet është me vepru atë që ka përmenë për nga meri. Men amele, amelen. Felej sa lehi amruna të huarët. Kush e bën një pun që nuk kam urdhune, ka thonë për nga meri të huarët, a i nuk pranohet. Përndaj, ne punojna atë që ka në ka urdhune Allahi dhe për nga meri. Bile, bile, mas shumë ti kush bëjnë me vlut, a i dini? Mas shumë ti me vlut bëjnë ata njerës që nuk falin namaz. Edhe mundohet më bëjnë musliman vesh me vlut. Mi thirë një dhe të gjavar, mi avdhon ka një bakshisht mirë, mi avdredhu zaomin, bile, bile edhe garanë së lykin. Prandaj, me vludi, nuk ka bazë asë në Kur'an e asë në sunetin e pengamerit, sallallahu alaihi sallam. Në ka dek baba, hajde hoqë këta me vludin, shka ka lidhje vdekje me vlud babës të emre. Shka ka lidhje ditlindja, fjala ditlindja vjen me vlud, me vdekjin e babës. Kur des baba, më s'këno me vlut babës, për babën bandua, për dhe më ndëru babën ti, po, që t'ka vdek, po, falë në mas të i rabbe në këthirë li, wali wali dhe jëvele në mominin e ju me këmë njësa. Baba ndërohet, kur shkon në ahiret, i sheh se vapët e veta. Edhe sheh një trut qeter me se vapë. Thot, këto i kumbo, po këta, këto jënë se vapi i pasas vetu, që kelon dhërrijet pas ardhës që bojnë i badet për ty. Po, a do me ndëru babën, namaz falë, qeter, jepë sadaka për shpirtin e babës. Kjo është i pas sënetit. Bëmë bund hajri, shkon në zhjologarit babës. Përëndaj, meselja me vludit, Allah në alëzohë në erë dhe këtë musliman, nuk ka bazë në fe. Dërvesht. Po, me vludja është e 100 vjetë, 80-90 vjetë, ku ta di unë, nuk ka bazë të heshme, nuk ka asë në kone për nga Merit, asë Ebu Bekrit, asë Omerit, asë Alijet, shumë vonë është, meselja me vludit është shumë vonë, që i kanë mbush, thotë për nga Merit, kullë,
bidatin dalale, çdo bidat të risi i sen i ri, i qënë njerëzit në dalalet. E çdo dalalet, dalalet i qënë njerëzit në mrejnë shkatërinë. Allah i në odhëzot, isha.